Mirë se vini në të ardhmen. Jeni lodhur shumë duke bërë një punë që është për ti kapacitetit. Jeni futur në punë dhe nuk po dilni që andej. Do të keni parasysh që duhet pa tjetër që të gjykoni, të shikoni mirë këtë çështjen e punës tuaj, si do të shkojë. Ndoshta ndjenja e pasigurisë që nxit ambicien. Sepse kur je I pasigurt, bën edhe shumë e më shumë punë. Dhe do patjetër ta vërtetosh vetë vlerësimin, gjykimin, ndoshta është jo I duhuri, është e vështirë për të marrë vendime në këtë kohë. Ky tranzit ka të bëjë me aftësitë intelektuale, ka të bëjë me komunikimin. Mendja juaj do të jetë mprehtë. Mendja juaj do të jetë zgjuar, mendimet tuaja do të jenë të avancuara, pra mos hezitoni për të dhënë mendimin tuaj kur është e nevojshme. Ndoshta duhet të bëni më shumë punë me komunikimin, sepse mund të ndodhi që shkoni për të mbajtur fjalim dhe fjalimi është I tregut, është krijues, po është I tregut. Kështu që është një kohë ideale për të regulluar komunikimin për të pasur një gjutë të shkathët, është gjithashtu një kohë mirë për studime, veçanërisht në fushat të tila, si që janë shkenca, teknologjia, elektronika, ose çështja të metafizikës, ndoshta dhe astrologjia, si që po dëgjoni tani një nga këto mund tjetë edhe kjo që rritet pikpamje tuaja për astrologjin, ndryshoni, ndoshta hapet mendja. Kjo është një kohë që do të keni potencial krijues. Do ta keni kuptuar mirë veten në këtë kohë. Do të shkoni për përvoja të reja, do të lini mbrapa përvojat e dhimbshme, ato histori të shëmtuara të jetës tuaj, që I përkasin së shkuarës, nuk do të jenë më në të ardhmen, pasi në të ardhmen ju pret krejtësisht një dimension tjetër hapet përpara dhe do të bëni ato që ju dëshironi. Pra, është një proces shërimi dhe si rezultat ju do të kaloni këtë proces për vete dhe më vonë ju do t'ja shpjegoni të tjerëve duke I mësuar ata se si do të kalojnë në këtë rrugë. Sigurisht nga ju që kërkohet që të rregulloni dhe të pasqyroni veten tuaj dhe natyrën tuaj të brendshme krijuese. Ndoshta në këtë kohë do të keni takime, krijimi lidhjeve me të tjerë, do të bëni disa rregullime, ndoshta duke rregulluar marrëdhëniet, besoj grupet ose ky grup që po punon bashk. Ndoshta nuk ju pëlqen ky grup, nuk ju pëlqen ose shoqata, diçka e tillë, çfarë është kjo. Nuk po ju pëlqen edhe do mendoni që si do t'ja bëni, domethënë do ta zgjidhni këtë situatë më së miri. Do dilni nga kjo gjendje që keni qenë. Në lidhje me dashurinë, raporti dashurisë është fantastik, është një histori shumë e bukur dashurie, ky personi që është një admirues I juaj në distancë, ju shikon dhe ju kontrollon ato publikimet tuaja. Ju pëlqen shumë ky person. Është shumë I mirë. Ndoshta do të vendosni që të udhëtoni ose të takoheni me këtë person. Keni parasysh që në fund të muajit, në datën 29, të bisedat. Duhet të keni kujdes, sepse ka ndryshime, ndoshta shqetësime, ndoshta koha gjendja është e rrezuar, ndoshta jeni të parahatuar, ndoshta, sepse takimet janë të pakëndshme dhe harmonia për një moment është prishur, ndoshta dhe ushqimi nuk do t'ju pëlqej. Kjo është vetëm për një kohë të shkurtër, domethënë, dhe pastaj situata vjen duke u rregulluar, duke u stabilizuar. Mos keni frikë nga ndryshimet. Mos përjetoni stres, shkoni thjesht, hapni krahët dhe pranoni këto ndryshime që vijnë në jetën tuaj që janë shumë të mira. Lëreni të shkuarën mbrapa, lëreni ato persona që nuk e merituan historitë së së shkuarës. Hapni krahët dhe shkoni në këtë dimensionin tjetër që ju vjen fiks juve
edhe shpirtit tuaj. Dhe do të shikoni, do të ndjeni ndryshimat. Do të ndani interesin me të tjerët. Do të sistemohet jeta juaj në një nivel të thellë. Do të keni një shprehje të ndjenjave të sinqertë me telepati. Ndoshta idejet janë të qarta. Ndoshta për të mbrojtur veten, ndoshta shqetësoheni, se doni jeni shumë njëri i ndershëm, nuk i dheni shumë lehtë në këto marrëdhëniat. Nuk lëshoni vetën në një kuptim. Jeni të interesuar shumë për shëndetin, veçanërisht për marrëdhëniet midis mendjes dhe trupit dhe shpirtit. Doni ta dini këtë gjë, domethënë si funksionon. Edhe studioni për këtë shumë, kërkoni. Do të keni përvoja personale, takime, marrëdhënia. Mos i ktheni përgjigjen mos thuaj nëse ajo të kërkon t'ju dominoj, sepse është një aspekt i tillë, domethënë. Do të bëni kompromis me të tjerët dhe ka ndryshime planesh, tensionet e vogla ndoshta nga fundi i muajit. Mund të ndodhin këto tensionet e vogla, do më thonë, habiteni, si ka mundësi që këta njerëz janë kështu, gjërat të tila, është e pakëndshme kjo situata, në grup ndoshta. Unë ju uroj suksese, unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante. Dëri atër, ju uroj të keni shumë fun.